Se ka një program. Kjo që ka qenë se ai që del ai. Që ta vazhdoj. Do rrethon nga gjysma. Ai thotë janë 20 përgjime, ne dy kemi. Po këto janë seta që këto janë turbe tash që flasin njerëzit për ne, për ty tani mua vetëm. Jo, natyrisht dy njerëz mund të flasin. Po nuk thot njerëj që thuaj Blendit më japin lek për votat. Po më jep thuaj Blendit më japin lek se do blej deodorant. Tash mua bëhet kot tani. Blendin fal. A mundet Blend? Ja, vetëm gjata se më kërkoi fjalën. Tu ka një problem. Do ta dëgjosh edhe një herë. Po jo, mos ka. Është një gjë që ka qenë në prokuris, po nuk e di kush ka dhënë atë se ajo që ka.